shikone, shka dhët imam Kurtubiu, Ebu Abdillah, El Kurtubi në tëfsirën të tje. Kënë të dëgju, imam Kurtubiu, ka një tëfsir madhështor. Thot Allah më shëroft në tëfsirën e fjales Elhamdulillah. Thot, kanë thonë disa djetar, lemma alime subhane, ajzë i badihi, anhamdihi, hamida nefsehu bi nefsihi, li nefsihi fil ezel. Ma në men këtë, nëse s'ma një men për i gjeratës, ma në men këta. Thot kanë thonë disa djetarë, kur e ka ditë Allahu Gjelle Gjelalu me dijen e ti gjithë përfshirëse, Allahu e ka ditë se robrit e ti krejt ropt me melache, me gjin, me njerëz dhe me gjithë shka që ka egziston, Allahu e ka ditë se janë të pa aftë me falenderu Allahun që shitakon. Thot, që ka bon? Fe hamide nefsehu bi nefsihi li nefsihi. E ka falëndëru e vetë vetën e ti vetë për madhështin e vetë vetës. Pse ka thonë Allahu Elhamdulillahi Rabbil Alemin dhe na ka thonë thuni qështu? Se e ka ditë se nësë dina që shmi thonë ati faliminderit. Dhe a i ka thonë, unë ju ka zojtë sa i madhjam. Që ka thonë Elhamdulillah. Elhamdulillah. Thotë, sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam në hadithin që e ka nxjerrë Imam Muslimi, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam dhe thotë, Sejidul Murselin, zotriju i pengamerve dhe zotriju i njohëzëve të Allah. Shikone, a ka në fëtir tokës diku shka e njefë Allahun mas mirë të saj? Qështë ka emërtu Allahu Gjellu Ala, Muhammedin a.s. me cilin e emër? Muhammed. Pse, sa ishtë ektheru hamden, mas shumë të falenderon Allahun Gjellu Ala. Na këtë bashkë më mledhë, sënë emërina një namaz të pengamerit a.s. Një. Këtë jetët e tona bashkë të metit një namaz të koncentrimit dhe përqëndrimit që ka posë për nga sëram. Ditën e gjikimit, që ka thonë për nga mërë e sëram? Shikone, që ka thonë për nga mërë a.s. Pi grumbullojt të sifatit për nga mërët dhe shikone në fund që ka thonë për nga mërë e sëram për Allahun Gjellu Ala. Emrën e ka Muhammed, që do me thonë falenderuës, falenderon shumë, me ka falenderu Allahun. Dhe Allah i ka thonë tim mas shumë tim falenderon. Ditën e gjikimit ka thonë, ditën e gjikimit dal para këtë njerëzve dhe para këtë pejgamberëve dhe unë e barti flamurin e liwaul hamdi, flamurin e falënderimit, dhe bin sejdë para Allahut dhe e falenderoj me falënderime që ka më inspiron Allahu dhe më shpall mua se ka falëndëruar me çdo falënderime kërkush para mua, as do ta falënderoje pas mua. Ditën e gjikimit Allahu e mëson Muhammedin alayhi salatu wassalam disa shprehje se ka falëndëruar me çdo shprehje kurkush Allahu xhallahu ala se e ftoi mëson Muhammedin alayhi salatu wassalam. A është kjo meqam i madh, pozitë e madhe, shumë e madhe. S'ka më njohës se sa pejgamberi alayhi salatu wassalam. Mirë, po megjithatë çka thot? Ka thënë pejgamberi në hadithin sa i Muslim, ka thënë la uhsi thana an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ka thënë o Zot, nuk kam mundësi me të falenderue. Allahu e ka zgjedh falenderues më të madh, ja jep flamurin e falenderimit, ja shpall fjalët e saj se ka falendëruar kurkush me ato dhe thot pejgamberi sa o Zot, smuj me të falenderu ti sa duhet. Çai ka thon enta kama athnayta ala nafsik, ti je çish e ke falendëruar vetveten. Çish e ka falendëruar vetveten? Alhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimi absolut i takon vetëm Allahu te bareke ve teala. Falëndërimi absolut të takon vetëm Allahut Gjelle Gjelalu.